Washington është gati për ceremoninë e ditës së martë, ku Barack Obama do të bëjë pra ceremoninë e betimit si presidenti 44 të Shteteve të Bashkuara. Siç e shikoni ndërtesa e Kongresit Amerikan, e cila duket në sfond është e zbukuruar me flamuj gigant, me dekorimet e ceremonisë rastit, janë vendosur aty ekranet e mëdha, janë vendosur aty karriget për të pranishmit që do të jenë aty në momentin kur Barack Obama do të bëjë ceremoninë e betimit si presidenti Shteteve të Bashkuara. Megjithatë, në atmosferën e deritanishme duket se një është kryefjala e ditës dhe është është siguria. Masat e sigurisë të marra me rastin e këtij evenimenti janë vërtet të jashtëzakonshme. Sipas shifrave të publikuara deri tani mendohet se do të jenë rreth 2 milion të pranishëm, 2 milion njerëz të cilët do të jenë atë ditë në Washington. Janë rreth 240.000 njerëz të cilët kanë prerë biletën për të qenë pikërisht në sheshin përpara ndërtesës së Kongresit Amerikan për të qenë aty të pranishëm në momentin kur Barack Obama do të kryejë ceremoninë e betimit. Dhe natyrisht që me një masë kaq të madhe njerëzish dhe masat e sigurisë do të jenë tetë të rrepta. Mësohet se deri tani janë angazhuar një personel prej 32.000 ushtarësh, personel ushtarak pra të cilët do të jenë në gatishmëri ose në detyra të ditë. Rreth 4.000 policë të Washingtonit do të jenë të përforcuar dhe me 4.000 policë të 96 agjensive të tjera nga i gjithë vendi. Do të jetë në kontroll të plot, si hapësira ajrore kryeqytetit amerikan, ashtu dhe brigjet e lumenjve që kufizojnë Washingtonin. Do të mbyllen urat që lidhin kryeqytetin, duke lejuar vetëm këmbësorët, autobusët dhe taksit. Masat e sigurisë do të jenë të rrepta dhe gjatë paradës që pason betimin e presidentit. Rruga ku do të zhvillohet parada, segmenti pra mes shtëpisë së bardhë dhe ndërtesës së Kongresit, do të jetë në mbikëqyrjen e 96 kamerave të sigurisë. Siç mund të shikoni, janë gati dhe gardet e hekurta në të gjitha trotuaret dhe parqet pranë qendrës administrative të Washingtonit. Një ceremonie paralizuar më parë që natyrisht do të ketë dhe një faturë shpenzimesh të pahasur më parë. Rreth 150 milion dollar llogaritet deri tani fatura e shpenzimeve për përgatitjen e ceremonisë së betimit të presidentit Barack Obama. Ndërka që njerëzit kanë nisur të vinë në Washington duke sfiduar kështu darën e të ftohtit, temperaturat mjaft të ulta me të cilat është përballur Washingtoni këtë ditë. Meteorologët gjithashtu parashikojnë se dita e martë nuk do të ketë temperatura më të ulta se minus 1 grad Celsius, duke evituar kështu dhe një ndër masat e ashpra të sigurisë, e cila sipas punonjësve të policisë nuk lejohet për atë ditë që të mbahen çadrat, por fatmirësisht nuk do të ketë rreshje. Numrimi ka nisur për kohën e mbetur deri ditën e martë mes ditën e 20 janarit, ku presidenti i zgjedhur Barack Obama do të kryejë betimin solemn si presidenti i 44 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Festimet e asaj dite do të mbyllen me festa dhe me ballo që do të mbahen anëmban Washingtonit, ndërsa dita e mërkur do të jetë dita e parë punës për presidentin e ri amerikan, presidentin e 44 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama. Për Zërin e Amerikës, Mirela Milori, Washington.